Partia Demokratike ka denoncuar rritjen sipas saj të borxhit publik. Antarja e kryesisë Jorida Tabaku ka shfrytzuar një raport të kontrollit të lartë të shtetit për të akuzuar qeverinë se po fsheh 610 milionë euro borxh. Qeveria ka vazhduar të gënjejë shqiptarë dhe institucionet ndërkombëtare duke pohuar se kanë ulur borxhin publik në 67.2%. E vërteta është se borxhi publik shkon mbi 71.6% dhe ky sërish nuk është borxhi real përfundimtar, sepse në këtë shifër nuk janë llogaritur shifrat e koncesioneve dhe partneritetit publik-privat prej 2.2 miliard euro. Në qoftë se do të llogaritesh në mënyrën e duhur dhe sipas standardeve të kërkuara nga FMN-ja dhe Banka Botërore, atëherë vlera reale e borxhit do të ishte 81%. Tabaku ka listuar borxhet të cilat sipas Partisë Demokratike po ufshihen qytetarëve. Detyrime për investime vendime gjyqësore janë pothuajse 173 milion euro. Detyrime për rimbursimin e TVSH-s 169 milion euro. Borxhe për tatim fitimin ndaj biznesit 124 milion euro. Sipas PD-s, fshehja e borxhit real përbën një vepër të rëndë, pasi vendos në një rrezik të paprecedent edhe buxhetin e shtetit.